Tashmë çdo gjë është pothuajse e bërë gati. Ngrihemi në mëngjes, bëjmë një dush të shpejt, pim kafe në mëngjesit dhe nisemi për në punë. Por çfarë ndodh nëse ti ke lindur pa duar dhe pa këmbë? Për Nik Vujčić nuk është më një problem të jetuarit pa gjymtyr. Ai përdor një shkop të vogël për të ushqyer. Por më tepër kjo është një dhuratë e tij për botën, për të demonstruar njerëzve se si mund të jetohet me fatkeqësitë dhe të përfitohet nga vuajtjet. Nik është nga Australia, por ka kohë që nuk jeton më në vendin e lindjes, që nga momenti kur krijoi organizatën e tij të emëruar Jetë pa gjymtyr, është shndërruar në një udhëtar nëpër botë. Niku është folësi më perfekt, i cili ndan misionin e tij me njerëz nga e gjithë bota. Jeta e tij nuk ka pasur gjithmonë shkëlqimin, gëzimin dhe haren që ka tani. Në fëmijërinë e tij, ai është përpjekur disa herë të vetvritej, por nuk ja ka dalë. Ai mendonte që vetëm nëse gjërat do të ndryshonin, ai do të mund të ishte i lumtur. Por vetëm vite më vonë, ai e kuptoi që mund të ishte i lumtur edhe në gjendjen në të cilën aktualisht ndodhej. Në rastin e tij, pa gjymtyr. Sot dua të ndaj me ju dëshminë time, se si Zoti më ka dhënë mua të drejtën, forcën dhe besimin përmes paaftësisë fizike dhe se si ju mund të arrini lavdi, paqe dhe gëzim në jetë, edhe nëse rrethanat ju kundërvihen apo ju bëjnë të hiqni dorë nga të jetuari. Nikolas James Vujčić është fëmija i parë një familje serbe. Ka lindur në Australi më 4 dhjetor 1982. Ai është predikues, folës motivues dhe drejtor i organizatës jo fitimprurse Jetë pa gjymtyr. I lindur pa gjymtyr si pasojë një çrregullimi të rrallë, të quajtur Tetra Amelia, Vujčić i është dashur të jetojë një jetë të mbushur me vështirësi dhe vuajtje përgjatë fëmijërisë së tij. Duke qenë se në shkollë shpesh ngacmojnë nga moshatarët e tij, Vujčić ishte shumë i dëshpëruar. Nga mosha 8 vjeçare ai fillon të mendoj për vetvrasjen. Pas një kohe të gjatë lutjesh që Zoti t'i rriste këmbët apo t'i jepte duar me të cilat të mund të ushqehej, Niku e kuptoi se sa më fat kishte qenë që jetonte. Dhe që nga ai moment, Niku falenderoi Zotin që ishte gjallë. Ai mësoi të shkruante duke përdorur dy gishtërinjt e këmbës së majtë dhe një aparatur specifike që ndihmonte që me këmbën tjetër të mbante gjëra. Ai mësoi edhe kompjuter, si dhe të shkruante me anë të thembrës dhe gishtërinjve, të hyjte të topin e tenisit, të luante pedale lodër, të krifte flokët, të lante dhëmbët, të përgjigjej në telefon, si dhe të ushqente veten. Në klasë të 7, Vujčić u përzgjodh si kapiteni i shkollës dhe u bë anëtar i këshillit të nxënësve, ku angazhohej në fushata të ndryshme bamirësia. Për herë të parë në moshën 17 vjeçare, ai doli përpara një audiencë ku mbajti fjalimin e tij të parë, por jo të fundit. Dhe në të njëjtën kohë krijoi edhe organizatën jo fitimprurse, të cilën e emëroi Jetë pa gjymtyr. Në vitin 2005, Vujčić u nominua me çmimin australiani i ri i vitit. Në moshën 21 vjeçare ai u diplomuan nga universiteti, ku mori 2 diploma në të njëjtën kohë. Si një folës publik, qëllimi i tij është të shndërrohet në një inspirues dhe motivues për njerëzimin. Shpesh udhëton në vende të ndryshme të botës, ku mban fjalime për audienca që mahniten nga mënyra e tij e të gëzuarit të jetës. Ka mbajtur fjalime para një publiku prej 3 milion njerëz deri më tani. Në mbi 24 vende të ndryshme të botës, përfshirë Afrikën, Azinë, Australinë, Amerikën. Në vitin 2009 është kurorzuar me çmimin e aktorit të më të mirë, ndërsa këtë vit filmi në të cilin ai është protagonist ka fituar çmim të parë në Festivalin e Filmave në Hollywood. Në fjalimet e tij, kryefjala është gëzimi që secili nga ne duhet ta konservojë në shpirtin e tij. Ai flet për paaftësinë, shpresën dhe gjetjen e një kuptimi në jetë.